Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka një lajm të keq. Aksion. Sot nuk e maj dot mo mren. Çfarë? Ç'të të kivu? Du t'ju them një sekret. Më jëf mo me i lëf. Unë nuk e kom gjatë. Që thua? Ky ka dhe hundën e Dhe madhe. më thonë, ju mund të thoni që 2 metër burrë këtë që është të thonë. Po, vërtet. Unë se kom gjatë dhe s'besoj se dem në për shumë kohë kryeministër. Po folër si na ngrive Më që gjakun. keni më Allah që rrini shift që hapni syt. Po jo me që me që se që se kisha gjatë pa ne. Që pikë e zezë me këto. Na fal, na fal. S'ne ka gjetë. Desha me thonë që nuk si kom punët mirë me përkthej. Dhe shof që nuk ka shu edhe nuk Europa më ka kthy kurrizin. Ajo Gjermania që më qiti mesazhet, në ta pe kam bo qëre le se morëm telefon e thesh, po ti mi i thesh. Mos i thesh, se të shefaj nalt. Hakat në këtë botë lanë. Ike e të thënë lera. Ne një të tjetëri mas nej Trumpi i ka ngel qefi me këtë punën e çunit vet. Jo, me çunin e gocës vet, me gocën me dhëndrin e çunit, me dhëndrin e gocës vet. Edhe sa i s'më hap më telefonin, ka bën e blok më duket. E shoh që ene Erdogani, sigur s'puf, se mora, se si më duk kur më boni dhuratën atë pistoletën. Po që kjo pistoletën ty, që do me thonë kjo? Pyetën në ChatGPT-në të shkruaj që do me thonë kur të bëhet dhurat njoni pistolet. Ha. Me ne tha, le tha se është tërsta. Pa ty miku truni mes një. Po mos u mërzit be Lala. Nuk e di do me thonë që do ndodhi, po e shoh që se kom gjatë. Edhe me Ç'ke që të gjatë ke po ha. nga në këto protestusat, jo ju. Protestusat, ato e kanë gjithë Ato e kanë fajin, ato dje. Po ajo dietë, ata e kanë. për i zvërdec, mori pune për kot. Që bën për qiku? Ba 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 ba. Të kishe dit, nuk e shumë për fare. Çe ti si me nene. Ore hiq, ore s'deshte më lë që unë nga të rrova kot. Rri e shif punë të tuje. Ikër e qep. Nejse faleminderit.